Të dashur miq, do të rrëfejm në vazhdim për një zonjë të lindur në Kosovë, por që jeton në Gjermani. Është fjala për një skulptore e cila e ka zhvilluar karrierën e saj pikërisht në shtetin Gjerman. Ajo atje në Gjermani ka pasur vlerësime nga më të ndryshmet, duke u veçuar me punën e saj, përmes veprave të saj natyrisht. Ka ardhur mjaft shpesh në Kosovë, sikurse çdo kush që vjen në vendindjen e vet, por kësaj radhe mund thuhet që ka ardhur për herë të parë për arsye pune, sepse do t'i ekspozoj veprat e saj. Do të dalin vepra, skulptura të ndryshme të artistes Leonora Salihu në ekspozitën e cila mbahet në Galerinë Kombëtare të Kosovës. Ekspozita është titulluar Në kërkim të së tashmes. Do të keni mundësi të shihni vepra duke filluar nga sonte kur bëhet hapja deri më 15 gusht. Unë besoj që arsye do t'i keni të shumta për ta vizituar galerinë përgjatë këtyre ditëve, sidomos për ekspozitën e skulptores Salihu. Megjithatë, përpara se të ndodhë kjo gjë, përpara se të hapet sonte vetë ekspozita edhe zyrtarisht, unë do t'ju lëm në disa minuta për të ndjekur bisedën të cilën e kam zhvilluar para pak orësh bashkë me Leonora Salihun atje në galeri, ku janë ekspozuar veprat e saj, skulpturat e saj, po besoj që do t'je parësye që të mos gjeni momente, të mos gjeni arsye që të mos shkoni atje. Prandaj, ndiqeni, po besoj se do t'ju pëlqej. Duke ju përshëndetur nga Galeria Kombëtare këtu në Prishtinë, ku kemi ardhur për të zhvilluar një bisedë me një artiste cila ka sjellur ekspozitën e saj këtu në Prishtinë. Në fund fundit ka ardhur në vendin e vet, tani pse jeton në Gjermani prej shumë vitesh. E kam fjalën për skulptoren Leonora Salihu, e cila është këtu bashkë me mua por të na mundësuar këtë bisedë për të kuptuar më shumë detaje edhe për punën, edhe për veprimtarinë, por natyrisht edhe për veprat e ekspozuara në këtë galeri. Mirë se të gjetëm. Faleminderit, mirë se ardhët. Leonora, po shohim që materialet të cilat i keni shfrytzu janë të bëra nga materiale të ndryshme, dhe më thonë gjitha këto vepra tuajat. Po vrej gips, po vrej dru, po vrej po thuaj se gjithë shka. Janë të gjitha këto pjesë punës tënde të zakonshme në skulpturë? Po në atë aspekt do me thonë një materiale që jënë përdur qysh në termin klasik, po unë tash i përdur i këto materiale me një mënyrë tjetër, me një gjuhë tjetër, ajo është që kam intereson, po materiale si material është shumë i rëndësishëm për mu që ta të jep form ati materiale dhe normalisht që me atë form të komunikoj atë shka unë e pres mas nej prej një skulpture. Absolutisht, dhe është hera parë që vepra tuaja po i ekspozon në vendlindje. Ne do të shëtisim pak në për galeri, për dire i saj shohim materialet të cilat vepra duja të cilat të djenë të ekspozuara duke filluar nga sonte, pra në galerin Kombëtare të Arteve. Do të na shpjegosh paka shumë për vepra tuaja, sepse në fund fundit unë personalisht nuk është se jam shumë i edukuar për skulpturën, pra ndaj edhe më nevojit e të ndihmë. Po, si stash edhe më parë, që këtu tash pishum dy vepra që janë nga ceramika, ceramika më fascinon shumë se është një material që i kalon këtu ose që i mbanë në memorje krejt proceset prej formulimit të formës e derit e pjekja dhe derit e prezentimi. Do me thonë, është një material që ka një memorje të jashtë zakonshme. Ato edhe nëse në shikim të parë duken skulpturat se janë shumë precize të konstruktuara, nëse i shikojmë më afër i vrem që aty ka dallime që spërputhet 100%, ajo është që mu me intereson në skulpturë se këto detajet vogla e bëjnë që një skulpturë edhe të fiton jetë. Është një dimenzion që edhe nuk mund shumë të spjegohet.
Atëherë po vazhdojmë edhe një pjesën tjetër të galerisë ku i keni të ekspozuara të tjera vepra, të cilat janë po kështu kryesisht ato të shohim edhe drurin, por deri te sa të arrim të secila prej tyre, Leonor, si është jeta një artisti që sjeton në vendin e vet, që jeton në një vend komplet tjetër? A vështirëson punën, e lehtëson punën, apo s'ka rëndësi për artistin se ku jeton? Që nësë jeton Gjermani, si jeton vendindje, pra ndaj po pyes. Gjësë si ka rëndësi se ku jeton, po nuk isha mujtë ashtë me thonë ku është më letë, ku është më shtirë. Ai miksi është më i mirë, që do me thonë të sidomos për mu, unë përfitoj shumë që kam lindë këtu, është vendindja ime që gjithmonë mujtë vi këtu, edhe normal që më njëkosisht jetoj edhe në Gjermoni, kështu që si kur i merë atu rushin në mbëlsirë, ka pak... Leonora, kur janë kriju gjitha këto vepra, këto që janë ekspozuar sot? Po, ekspozita është kuruar nga Katarina Klang, që është një kuratore gjermane, dhe kure kemi planifikuar ekspozitën, se qka do të tregojmë, atëherë vendosëm që të marëm punime gatise nga gjdo periudhë krijuese. Ky punim këtu për shembull është 2016-s, një tjetër, po kemi edhe një punim që është i 2009-s e kështu. Ky kombinacion ka funksionuar mjaft mirë, shumë më duket mua. Natyrisht do të kemi mundësi ta shohim edhe se si do të reagoj audienca sonte në hapje të kësaj ekspozite, po i afrohemi të tjerave vepra të cilat i keni ekspozuar në këtë galeri. Do të doja të na japësh ndonjë detaj për cilën do mund të kesh ndonjërin më të qejf se tjetrën? Është ndonjë nga veprat që të pëlqen më tepër se një tjetër? Apo si ndan dot? Jo, nuk i ndaj dot, po me siguri se ka skulptura të cilat kanë një kuptim shumë të thellshëm, do me thonë që kuptim kanë të gjitha, gjithsesi, po ka skulptura që diçka ka ndodhë ma shumë, normal që të kap, ose ma ka jap drejtimin në skulpturat e tjera. Njëra prej tyre është ajo Urom, kjo skulptura nga druri, që... Shkojmë ta shohim nga afër, sepse ekspresioni imi parë ishte shumë i veçantë, së do mos në një ditë nxehtë si kjo sot mja, kur e pashkët, ishte më të vërtet shumë e këndshme. Qëfar është kjo? Kjo vepër, vetë se fillove edhe të naja për është detaje, i lutëm. Po kjo vepër është e quaj Urom, tash së po di edhe si ta përkthen, është një form, sikur një form e parë, nëse përkthej bukfalisht, ashtu është dikun titulli. Qëfarë më intereson në skulptur është masat e një skulpture, për shembul të Urom, i ka masat që i ka dhe trupi jem, do me thonë, si kur të mund të hysha në to, ose qka do të ndodhte nëse ti kisha ta shune e këtu 20 prej tyre, do me thonë, ose ma shumë, nuk e di, po qka me intereson është vazhdimësia, vazhdimësia në ku, po edhe vazhdimësia në skulptur. Skulptura është shumë statike, po nëse unë shpesh e marë një segment, atë segment e bëj të njëjtin segment e shumëzoj, shumë, e me lëvizje shumë të vogla, përfiton djenjen e lëvizshmëris në një ekspozit, po edhe volumin, edhe lehtësinë, se gjithë shka që duke që është në lëvizje, është e lehtë,
ato janë elemente që janë shumë elementare për mua dhe që më interesojnë shumë në skulpturë, pasi që është normal, edhe janë në kundërshtim me materialin, se për shembull materialet janë shumë të rënda, të mëdha, por me këtu me këtë mënyrë pune mundohem që t'i zbërthej krejt këtë peshën që të vazhdoj në mendje së popu. Është qartë, është kuptueshme, dhe me siguri kjo është, këto janë ato elemente që arë mund të ta bëjnë edhe kritikun, edhe shikuesin që të kënaqet dhe ta vlerësoj një vepër. Pa ta mundësi të lexoj për ju dhe faktin që veprat tuaja janë vlerësuar shumë në Gjermani. Mund na japësh më tepër detaje për këtë pjesë vlerësimit të veprave tuaja duke e hequr modestinë absolutisht? Hiqe. Po kam pas fat në Gjermani që direkt mbas që i kam mbaruar studimet, ka marrë shumë shpërblime, sa që ka jarë edhe unë e vetë, po ndinë keq paka shumë. Mendoj se s'duhet, mendoj se duhet që në absolutisht pa modesti në këto raste, për gjërat e mira që ndodhin duhet folur. Faleminderit. Kështu, për shembull çmimin e fundit që ka marrë është tash para një jave Lotha Fischer Prize në Neumark, ku do t'a hapi edhe në vitin tjetër një ekspozitë. Pastaj përpos çmimeve dhe shpërblimeve në mënyra të ndryshme kam pas fortin edhe që të mund të ekspozoj në shumë vende që kanë një tikun edhe një renomi internacionale. Momentalisht është edhe një ekspozit shumë e madhe me personale në K21. Ai është koleksioni i Nordrhein-Westfalen, do me thonë me asaj republike ku jetoj. Po, kështu, do me thonë, por jedhin gjërat. Do të vazhdosh të merresh me këtë artë, me skulpturën edhe më tej. E di, më kanë thënë artistët se s'duhet pyetur bashkë kështu, se përderisa kanë filluar të merren me të, do të vazhdojnë të merren, por është synim juaj jetësor që të jeni skulptore për gjithmonë? Gjithsesi tjetër. Nuk di punë tjetër. Nuk di punë tjetër. Dishysh duhet me shku. Gjithsesi, po. Po në aty s'dyshoj asë një përqen, ajo është e sigurët dhe me siguri se ndoshta fillimi është diçka pas që ti mbaron një student studimet, ato jonë me siguri kohërat vështira pas që nuk e ketë infrastrukturën që e pas në Akademinë e Arteve. Po sa shërështë dhe kur njeri u ose kur artisti atë periudhë kohore ka kaluë, unë e kumë kalu shumë moti, kështu që e kam studion të temë, do me thonë njën regullu ato, e kam tash infrastrukturën të temë, do me thonë. Leonora, qëfar do t'ju thuaje kolegve tu të rritë Kosovës? Se më siguri, kur do të vinë, do të kenë mundësi të shohin vepra tuaja, të lexojnë për biografinë tuaj, për punën që bën, të dalim këtë pjesë në mënyrë që ta kemi edhe këtë vepër. Çfarë do t'u thoja atyre? Sapo e përmende, sfidën nga të larguarit nga institucionet ku ka një infrastrukturë për të krijuar art, dhe më pas varesh komplet nga vetvetja. Njëjta sfide natyrisht edhe për artistët këtu në vend, njëjtë përballen. Çfarë duhet kenë parasysh, si janë mënyrat për të arritur dhe për të treguar vetë vetën, se kush janë vërtet? Po, gjithë, aty së kësha mujtë direkt, di shka me preferu, se si që tash me parë, për ndryshe isha konë në kundërshtim për me fjalit e mija. Unë i këmë të i kaluar këto sfida, po, si që tash, këmë pasë edhe shumë shtetje nga shteti Gjermanë.
Do më thonë, atë moment kër i kumë kry studimet, ka pas më pështetje, ajo, ose me qmim, ose për shambull, me projekte që jam financuar, ato gjithmonë ka qenë shtyrje për para. Shusho është ashtë situata krejtë saktu në Kosovë, nuk e di sa më pështetën artist e ri edhe prej shoqërisë, ku jetojnë, po edhe prej institucioneve që po më duke që nuk është edhe shumë, po prapë shpresoj që... Po vjemir që po thua pikërish këtë, sepse shumë shpesh në Kosovë thua që duhet ta gjejnë vetën, të tregohen se kush janë, por po thua me qënë se vjen nga Gjermania që duhet në bështetje, edhe institucioneve dhe shoqërisë në mënyrë që artistit të arrijë. Po të jetë... të jepësh dhe të merësh, ose ato që e mbjelim edhe vjelim, ose s'podi, për ata, gjithsesi, zdo me thonë nëse kim pështetje, që automatikisht ki artista më të mirë, ose që bën më të mirë, po nëse 1% për e tyre bën të mirë, atër gjithsesi ja ka vle investime. Se edhe në Gjermani është e njëjtë, aso është që tash, po ashtu ajo së mënyrë, edhe nuk ishte me qenë edhe korekte të mendoshtë që nëse investoj që në 100 artista ose 100 persona, që gjithësësi edhe ata të 100-tit kenë sukses, apo jo... Unë e di edhe si... Po, normal aty. Po për ata dhe jonë këtu fonde ose këtu qmime, e merë një, po nëse shkon diçka mas në i smerë tjetër, ose i merë edhe një, kështu që... Unë uroj që të arrini edhe ju suksese natyrisht edhe kolegët tuaj artist. Më thuaj edhe një gjëmë, që nëse po vijë për hertë parë ekspozita juaj, të vepra tuajt në galerinë, komtare këtu në Prishtin, ke qenë më përpara në galerinë Prishtin dhe a ishte ambienti, ndoshta kjo është pyetje me korekte për kuratorën, por edhe si autore e veprave, mund të thuash fjallën tënde, a ishte përshtatshëm dhe si ishte infrastrukturën këtu për të ekspozuar vepra tuaja këto skulptura? Unë kam qenë edhe më parë këtu në galeri, po të thëmë drejten kure kemi planifiku ekspozitën pak si edhe jo detalisht më kujtoj ke gjdo gjë, po kur erdha tash prap me veprat, jam befasu. Janë një tim shumë profesional, prej që i falenderuam të gjithve, i falenderuam edhe Arta Agoni, drejtoreshës mas pari që më kaftu, se kështu që absolutisht s'kisha pas përmirësime, ose me thonë diçka është në standarde internacionale, definitivisht, edhe të gjithë që timi që punon këtu janë shumë profesional, kështu që po gëzohem shumë që jemi ku jemi. Është një arritje me gjithatë. Leonora, faleminderit shumë që na prite sot, që patë mundësi të zhvillojmë këtë bisedë, uroj suksese, po shpresoj që herën e ardhshme kur të bisedojmë përsëri, të flasim për ndonjë sukses tuaj në fushën ndërkombëtare. Për te vetëm çmimeve që i përmendët. Faleminderit, shpresoj edhe unë. Edhe njerë falimderi që edhe. Misë ndërruar është kjo hapsira që ju pret duke filluar nga sonte, por edhe në ditet në vazhdim, por të qenë këtu dhe për të parë këto vepra, këto skulpturat artistës shqiptare që jeton në Gjermani, Leonora Salihu.